të çështja e dëshmitarëve, mënyra se çysh gatuhen, çysh përgatiten një pjesë, është shumë pjesë e ndihshme që avokati ka informacion, avokatët kanë informacion. E, blerim që ka ekzistu një rjet i përgatitur që kanë luajt rolin agentat e bie serbe në Kosovë, po flas, në Kosovë, që dihen me emra dhe mbi emra, një agent e ka luajt rolin e pjestarit CIA-s amerikane, një i dyti ka luajt rolin e agentit e FBI-t, dhe i treti ka luajt rolin e agentit BND Gjermane. A po kupton? Por ky i pari, në emrin e Amerikanve, e cili ju ka thonë njerëzë që ka morë pjesë edhe në vrasjen e Osama Bin Ladenit, edhe në arrestimin e Miloševićit, e që u dolë krejtësisht që grajdin e ti e kote bia serbe, kanë para përgadit dëshmitar, sepse unë jom balafaqu në procesin tim gjyqësor, a di që më ka shpetu blerim. Gjatë pauzës, dija këtë që ndonjerë në gjyqët e Uleksit. Dëshmitari... Jo, në gjyqë, po. Ok, dëshmitari i cili ka dëshmu për mes linkut. Është rast shumë interesant me përme. Po, dëshmitari për mes linkut, kur ka thonë trupi gjykus po bojmë pauzë, kushtrim e kanë harru kamerën ndezur. Edhe e kena po ne policin e Uleksit të jo ushtru ato që me full kunder meje. Dhe faktikisht, Zoti madh, ky ka qenë momenti vendimtar që u bën skandal në gjyq. Kështu që ka raste të tilla dhe ka po ashtu raste që unë po të them, për shembull, kur na e dim, ju kujtuat juve si gazetar, kur një dëshmitar në procesin e Drenicës, ai vetu deklaru me emër mbi emër, tha pse ti jemi në dëshmitarin mbrojtur. Unë jam filan fisteki, u botu emri edhe në kohë ditore i ati dëshmitari, sëpse i sëndin të frikë prej kërkujt. Ka raste edhe që i kanë gjitur fleta në për rrugë dhe kështu... A janë Drenicë, po ashtë tjetër... Posterat të dëshmitarë. Amo, dëshmitarë të në krejtë botën, vritën, nuk vritën veç Kosovë, dëshmitarë do të më mbrojtë. Por du me thonë këte, që kjo nuk është mirë të normalizohet. Gjykata, për me dramatizu situaten edhe me morë bugjete, mu rritë bugjeti, do me thonë atje për ta, me paraqit rreziku shmeria nej, të njëjtin person e shpallshin dëshmitar të mbrojtur. Nuk mundesh me shpall dëshmitar të mbrojtur në qëse unë nuk kërkoj me qenë dëshmitar i mbrojtur. Po kjo praktiku zbatu në Uleks, për fatë keqë, po zbatuat edhe në gjykatë speciale. Ndërkohë, në kuadrë të këti verdikti që është gjyqësor dhe që fletë për një